Ngacmimi i shgruas së autorit Gazmend Buçpapaj nga Egli Pashollari dyshohet se është bërë shkak për vrasjen me thik të 31 vjeçarit pas ditën e të premtes në zonën e Ish-Parkut në Tiranë. Sipas burimeve të policisë, bashkëshortja e Buçpapajt, e cila punon si shitëse në një market në afërsi të vendit ku ndodhi krimi, i ka treguar burrit për ngacmimet e vazhdueshme nga ish gardiani Pashollari. Gazmend Buçpapaj nga Tropoja së bashku me gruan dhe një tjetër person me të njëjtin mbiemër po e prisnin Pashollarin në rrugën Kongresi Lushnjës, ku konfliktuan duke e goditur me thik në kurriz. Pas ngjarjes, të tre janë larguar me makinën e Buçpapajt, të cilën më pas e kanë braktisur dhe morën një taksi për në banesën e tyre në zonën e Sharrës. Sapo mbritën në shtëpi, autori Gazmend Buçpapaj u harratis dhe për të policia vijon kërkimet. Bashkëshortja e tij është marrë në pyetje duke deklaruar se viktima e ngacmonte shpesh dhe nuk e linte të qetë. Ajo nuk është arrestuar. Në pyetje janë marrë edhe prindrit e autorit, të cilët kanë dhënë të njëjtin version për shkakun e ngjarjes. Viktima Egli Pashollari ishte një emër i njohur për policinë. Në vitin 2020, kohë kur punonte si gardian në burgun 313 në Tiranë, ai ishte paditur nga drejtori i burgjeve në atë kohë, Agim Ismaili, për tentativë të futjes së pijeve alkolike në qelinë e Emiliano Shullazit natën e ndrimit të viteve. Por pas hetimeve, prokuroria e pushoi çështjen me argumentin se gardiani nuk kishte kryer vepër penale.